Fati është diçka shumë e shuditshme, apo jo? Një fat i keq absolutisht mund të prish ditën, por nga ana tjetër, një fat i mirë jo vetëm që mund të zbukuroj ditën, por mund të ndryshoj gjithë jetën. Imagjinoni të gjeni një bilet lotarie fituese në koshin e plerave, ose të ndesheni me një pektur me vlerë 100 milion dollar, e cila është brenda një garazhi të vjetër të cilin sapo e keni blerë, dhe ndonjëherë në vende më të çuditshme se këto. Le të shohim disa nga mrekullit e jetës, kështu që ngrini volumin dhe le të zhytemi në rastet më qesharake të gjërave të shtrenjta që njerëzit zbuluan në pika të veçanta. Së pari, le të nisim gjërat potencialisht me fatin më të madh në historinë e njerëzimit. Një moshuar me emrin Edward John gjen në koshin e plerave një bilet të lotarie fituese. Në tetor të vitit 2005, në Massachusetts, ai ishte duke kërkuar për diçka që mendonte se i kishte hedhur në kosh, por doli me një bilet fituese lotarie me vlerë 1 milion dollar. Me sa duke djaloshi që humbi biletën fituese, u përpoq të merrte fitimet e tij, por një nga ligjet strikte të kompanisë ishte që nuk mund të rrihte ato pa biletën fizike. Djaloshi dhe i moshuari u takuan dhe me disa studio ligjore arritën një marrëveshje që ta ndanin çmimin përgjysëm. 2. Një familje po mbante zi për humbjen e një të afër me të tyre të moshuar. Ato zbuluan se ajo zotronte një apartament të vjetër të braktisur në periferi të qytetit. Duke e pastruar, ata hasën një pikturë shumë të rrallë, të cilën e nxorën në ankant dhe arritën ta shisnin për 2.5 milion dollar. Historia thotë se piktura ishte Marta de Florian, e cila ka jetuar në atë apartament rreth fundit të shekullit të 20. Piktura ishte firmosur nga dora e saj. Një mrekulli, apo jo? 3. Pavarësisht se çfarë mendimi keni për Michael Jackson, është e pamundur të mohohet se muzika e tij ishte kryevepër revolucionare. Ai ka prodhuar disa mega hite, të cilat i rezistojnë dhe kohës së sotme. Disa rroje sigurie që po pastronin një magazin me gjëra të vjetra, gjetën një kuti me disje që përmbante mbi 250 këngë të papublikuara më parë nga mbreti popit. Me shitjen e tyre, ata arritën një jackpot të frikshëm. Nuk ka pasur një shifër reale deklaruar për vlerën e tyre, por ky zbulim ishte me vlerë qindra miliona dollar. 4. Tregjet e lira janë vende të çuditshme. Edhe pse ka shumë beturina të grumbulluara për t'u pastruar, sigurisht që ka gur të çmuar që presin të zbulohen nëse zhytesh mjaftueshëm thellë. Të le të kthehemi në vitin 1998. Ky djalë bleu një pikturë me kornizë 4 dollar diku në Pensilvani. Dhe më vonë, të njëjtën pikturë ai e shiti për 4 milion dollar 2 vjet më pas. Dhe më pas ai që e bleu e shiti 9 vjet më vonë me një vlerë 8 milion dollar. Por çfarë ishte kjo pikturë me këtë vlerë kolosale? Piktura ishte një nga 24 kopjet e njohura të deklaratës së pavarësisë amerikane të vitit 1776. 5. Mirë, në rregull. Jemi përsëri në tregun e lirë, por këtë herë kemi një zbulim që do t'ju turbulloj mendjen. Në vitin 2007, një student e kolegji që jetonte në Berlin, Gjermani, bleu një divan me një krevat portativ për apartamentin e saj, sepse në divanin që kishte nuk mund të bënte një gjumë të qetë. Divani kushtonte 150 euro. Megjithatë, shumica e shtretërve nuk vinë me shumë parash të fshehura brenda. Kështu që kur ajo e hapi, u tua nga gjithë kjo. Rezultoi se brenda ti ishin fshehur një sasi prej 270.000 euro. Tani ajo është në gjendje të flejë pak më ratë në krevatin e ri. 6. Ju të gjithë e njihni atë tipin kolumbian të quajtur Pablo Escobar. Ai nuk ishte rastësisht në anën e mirë, por kishte shumë pasuri. Escobar kishte një rezidencë 1000 metra katror në Miami, e cila u ble në vitin 2017 nga një djali quajtur Christian David. Ishte vetëm çështje kohe për para se pronar të rinj të ndesheshin me diçka të palishme kur po gërmonin. Ata gjetën një kasafor të mbyllur dhe po mundoheshin të hapnin. Supozohet se brenda saj ishte para me vlerë miliona dollar. 7. Escobar nuk është e vetmja gjë kolumbiane për të cilën do të flasim sot. Një anije e marinës spanjolle u mbyt në brigjet e Kartagjenës në 1708. Mendoa tani e klasike, me pamje pirate,
me kapiten Jack Sparrow dhe anijen e ngarkuar deri në buz me shumë moneda ari. Gjithsesi, anija u gjet përfundimisht në 2015-ën dhe përmbajtja në bord u llogaritë se vlente diku midis 4 dhe 7 miliard dollar. Jemi duke folur për gjërat të shtrenjta të rastishme, bërni subscribe tani dhe fati do t'ju bëjë të jeni ju personi radhës që gjeni diçka me vlerë maramense. 8. A i dini që gjenden shumë thesare në dy shemene oqeanit, si ju t'ingëllon një sfinks egjiptian 600 milion dolarësh, të gjithë ju e njihni të famshmin Aleksandrin e Madh, që nga shumë kohë për para se të kishim iPhone, a i krijoi qytetin Aleksandris, i cili përfundoi duke gulltitur nga deti dhe më pas në vitin 1992, një djal me emrin Frank Gaudio vendosi të kërkonte fundin e oqeanit dhe për abin e ti, a ju përplas me Sfinksin, i cili çuditërisht ishte ende i ruajtur kryesisht pas kaq shumë kohësh në nuj. 9. Le të ndalemi në Kaliforni, aty ku u zbuluan disa monedat të fsheura në vargmalin e Sierra Nevadës, kështu që historia vazhdon. Një çift po shëtisnin qenin e tyre, ata panë që qeni tyre po gërmonte dhe po nxirte nga toka një qyp të vjetër. Ata shkuan për ta kontrolluar, panë me vëmendje dhe gjetën disa moneda, por jo moneda tuaja të zakonshme. Këto ishin moneda ari, 20 dollarshe, që datojnë në vitet 1890. Në ato vit ato vlenin rreth 28.000 dollar, por kjo ishte në vitet 1800. Këto ditë, sasia e monedave vlen afër 10 milion dollar. 10. Nuk jemi të sigur se çfarë korelacioni ka me fatin e mirë në shtetin e Kalifornisë, por këtë e gjetëm në një artikull të vjetër. Si thot një fjalë urtë, mbeturinat e dikujt mund të jenë thesari i njeriu tjetër. Këtë herë kemi një shitje garazhi, por nuk ishte ndonjë kryevepër Ansel Adams, apo ndonjë pikturë, por një super tas i vjetër. Po, mos u habit, një tas i vjetër, një tas mira vjeti vjetër nga dinastia Song në Kin. Familja e nxori në ankand dhe e shiti për vlerën 2.2 milion dollar. Pa e kuptuar, kemi arritur në fund njërë, me gjithë se nuk kemi këtë fatë, por të kemi shëndetin mirë. Kjo është e gjitha për gjërat më të shtrenjta të gjetura në vendet të rastishme. Po për ju, çfarë është gjëja më e shtrenjtë që keni hasur ndonjëherë? Na tregoni në komentet më poshtë. Siguroni që të bëni like këtë video, si dhe bashkoni me skuadrën tonë të njoftimeve duke klikuar ikonën e ziles. Faleminderit që na ndiqni. Shihemi herën tjetër.